Dije vlerën tënde. Ndonjëherë heshtim. Heshtim sepse lodhemi nga krahasimet, nga pritshmëritë, nga fjalët që na kanë lënë gjurmë dhe pa e kuptuar fillojmë të dyshojmë në veten tonë. Por e vërteta është kjo. Ti ke vlerë edhe kur nuk e ndjen. Vlera jote nuk humbet kur gabon, nuk zvogëlohet kur rrëzohesh, nuk zhduket kur të tjerët nuk të kuptojnë. Ajo jeton brenda teje, në çdo përpjekje, në çdo herë që ke zgjedhur të vazhdosh, edhe kur ishte e vështirë. Ti nuk je vonë, nuk je mbrapa, je në rrugën tënde dhe kjo rrugë është po aq e vlefshme sa çdo tjetër. Mos e mat veten me jetën e dikujt tjetër, sepse askush tjetër nuk mund të jetojë historinë tënde. Ka ditë kur nuk ndihesh i fortë dhe kjo është në rregull, forca nuk është të mos biesh kurrë, por të ngrihesh me zemër, edhe kur frika të shoqëron. Mos e ul zërin tënd për t'u pranuar, mos i fshih ëndrrat nga frika se nuk mjaftojnë. Ti mjafton ashtu siç je, me plagët, me shpresat, me dritën tënde. Prandaj sot ndalu për një moment. Merr frymë thellë dhe thuaj me vete, unë e di vlerën time dhe nuk do ta harroj më.